Zëvendësi Victoria Nuland, Wes Mitchell, të martën vjen në Shkup në takim me kryeministrin Zoran Zaev dhe ministrin e punëve të jashtme Nikola Dimitrovin, ku do të bisedohet rreth kontestit që ka Maqedonia dhe Greqia. Nëse do të aktivizohet buldozhier diplomacia me ardhjen e ndihmës sekretarit shtetëror për Evropë dhe Azi, ende është e paqartë, ndërsa diplomati i lartë vjen në kohën kur zhvillohen bisedime intenzive mes Maqedonisë dhe Greqisë në lidhje me çështjen e emrit. Nga fundi i muajit në Maqedoni duhet të vijë ministri i jashtëm grek Nikos Kotsias, i cili pritet të sjellë projekt marrëveshjen për emrin. Mediat greke kanë njoftuar se marrëveshja është shpalosur edhe para partive opozitare greke, por nuk jepen detaje për përmbajtjen. Deri më tani, ajo që dihet është se mes Shkupit dhe Athinës ka përparim në bisedimet për kontestin e emrit të Maqedonisë, por ekzistojnë ende dallime të mëdha si për emrin, ashtu edhe për formën e përdorimit. Kryeministri Zoran Zaev është shprehur pozitivisht për emër gjeografik, por është kundër ndryshimit të kushtetutës siç ka kërkuar pala greke. Në një paraqitje të tij, Zaev tha se edhe nëse ndryshohet kushtetuta, kjo nuk paraqet asnjë garanci, pasi çdo qeveri e ardhshme mund ta ndryshojë përsëri dhe të rikthejë emrin kushtetues për përdorim të brendshëm. Një nga propozimet që përflitet e që besohet të jetë shtruar nga Athina zyrtare është emri Maqedonia e Epërme, por vetëm në gjuhën maqedonase, ngjitur dhe pa përkthim e që do të tingëllonte Gorna Makedonia. Por mos përkthimi i emrit në gjuhët e tjera është refuzuar nga kryeministri Zoran Zaev dhe qeveria e Maqedonisë. Të dyja palët, si ajo e Maqedonisë ashtu edhe pala greke, por edhe vetë ndërmjetësi në këto bisedime me Tjunimic, janë shprehur optimist se kontesti i emrit do të zgjidhet parambajtjes së samitit të NATO-s, ku Maqedonia pret të marrë ftesë dhe parambledhjes së Këshillit të Ministrave ku duhet të merret rekomandimi për hapjen e bisedimeve.